Është një bisedë që do ta zhvillojmë këtu në studio. Vërtet do doja që shikues kësaj bisede, ndjekës të jenë prindërit që kanë fëmijë, sepse atyre ju dedikohet kjo bisedë, mesazhet që dalin nga kjo, por edhe ajo për çfarë ne do të flasim. Në fakt do të flasim për një bashkëpunim që vjen mes të UNICEF-it, zyrës vetë në Kosovë, me Fondacionin Utalaja, të alpinistës Uta Ibrahimi, e të cilët realizojnë projektin e titulluar Ura. Ura, sikur për të festuar. Është një projekt i cili synon të ndërgjegjësojë shoqërinë, por rëndësinë e angazhimit të fëmijëve bashkë me prindër në aktivitete të cilat e nxisin zhvillimin e fëmijës në sfera të ndryshme që përfshihet këtu leximi, ndërveprimi, aktivitetet në natyrë e të tjera të ngjashme. Për punët që ata kanë filluar dhe që do t'i vazhdojnë, unë në të studio do të flas me Uta Ibrahimin nga Fondacioni Utalaja. Uta, mirëseerdhe. Ura. Ura. Mirëseerdhe. Dhe Dafina Krasniqi, që është zyrtare për zhvillim në fëmijërit e hershme në zyrën e UNICEF-it në Kosovë. Dafina, mirëseerdhe. Faleminderit. Ura dhe për ju. Ura. Është vetë titulli projektit, kështu që na detyron të themi Ura, se ashtu është titulli, por edhe si duket vetë mënyra se si e keni ideuar është për një Ura për fëmijët. A mund të më japni pak më shumë detaje, le të themi për fillim në vija të trasha, cilat doni? Për Urën, po, që shë dhe tha, ideja, kur kemi fillu me mendu për projektin, ideja ka qenë që në përmjet këti brendi, Ura, me prezentu lumturi, gëzim, veç të mira për fëmi, aktivitetet në natyrë, lexim të librave, ngjyrosje e tjera. Nështë da fina mund me folë pak ma shumë se që shka ardhë edhe ideja e projektit. Faleminderit, Uta. Do të thotë, zhvillimi i fëmijërisë së hershme është një ndër prioritetet kryesore të UNICEF-it, të punës së UNICEF-it në Kosovë, sidomos viteve të fundit. Kjo për arsye se vetë koncepti i zhvillimit në fëmijëri të hershme kap vitet fillestare të jetës së një fëmiu, që është periudha 0 deri në 6 apo 8 vjeç, dhe që është një periudhë shumë e rëndësishme për fëmijët, për personi që ata do të bëhen kur të rriten, dhe për shfrytëzimin e potencialit të tyre, si në produktivitet, ashtu edhe në mirëqenien e tyre psikologjike, po ashtu edhe fizike. Për këtë arsye, edhe programet e UNICEF-it fokusohen në këtë drejtim, dhe një nga këto programe, cila ka arritur të ngrisë angazhimin e prindërve dhe të fëmijëve gjatë periudhës së pandemisë, ka qenë edhe krijimi i platformës Edukimi në Distancë së bashku me Ministrinë e Arsimit, e cila ka arritur që të ngrihë drejt saj rreth 2.5 milion shikues dhe 196.000 përdorues të rregullt unik të platformës. Kjo platformë ka aktivitetet të ndryshme ditore për fëmijët, 0 deri në 6 vjeç, dhe i stimulon prindrit të angazhohen me ta në bazat të vazhdueshme në mënyra të lehta në shtëpi. Mirë po, për të ndihmuar këtë aspekt aplikimit të aktiviteteve ditore, ne kemi menduar që do të jetë mundësi e mirë dhe bashkëpunimi me Utën, përkatësisht për mes librit, Uta e Maljeve dhe krijimit të pakove me materiale didaktike për fëmijët. Projekti Ura parashesh për ndarjen e 5.000 pakove tek fëmijët në gjitha komunat e Kosovës, në të gjitha komunitetet, ku prioritet të t'i japët fëmijëve të cilët janë në skemën e asistencës sociale, dhe rreth 70% e fëmijëve që do t'i pranojnë pakot janë nga kjo skemë, do të thotë fëmijët të cilët kanë qasje shumë të limituar në programet e edukimit të hershëm dhe të zhvillimit të hershëm. Dhe tani si bashkëpunoni, kur interesi është i përbashkët, të qartë që bëhet koncepti bashkërisht dhe qohet tutje vetë projekti. Po si është koncepti bashkëpunimit ndërmjet një organizatë si që është UNICEF-i me rrjet global dhe një rrjeti gjithëherë në rritje të Utës? Si fillon dhe si zhvillohet tutje ndërmjet dy organizatave bukur të ndryshme në shikimin e parë? Bukur të ndryshme, por me një qëllim shumë të rëndësishëm dhe unik të përbashkët që janë fëmijët, e që është një motiv që na inspiron njëve çdo ditë, e sidomos duke pas parasysh që libri, cilin e ka kriju Uta më herët dhe do të flas tani për detalet,
është një libër shumë I mirë me një histori shumë inspiruese për fëmijët. Prandaj ka ardhur natyrshëm edhe bashkëpunimi ynë, duke pas parasysh që këto pako me materiale didaktike synojnë të jenë sa më të afërta për fëmijët. Do të ketë lodra, libra, ngjyra, apo gjëra të tjera të cilat ata do t'i përdorin në baza të përditshme dhe do të zhvillohen në domenet e ndryshme të zhvillimit në fëmijërinë e hershme. Prandaj edhe bashkëpunimi ynë ka qenë dhe po vazhdon të jetë ende shumë I mirë dhe besojmë se do të ketë edhe rezultate të cilat do të demonstrohen çdo ditë gjatë projektit. Për rutën e maleve kemi fol. Në fakt un po mendoj se për shembull te gara jonë fotografive kemi shumë fotografi të maleve, të bjeshve, të tureve, të vizitave, edhe të trinjve. Un jam shumë I bindur se ti personalisht ke ndiku njëra nga personat që kanë ndiku, që njerëzit ta duan ka të shumë natyrën e vendit tonë, veçanërisht. Edhe përmes librit tuta e maleve, si po shë reagimin e trive, veçanërisht? Po, veç edhe të regove dhe këmë qenë këto maherët për me folë për librin. Libri Uta e Maleve është publiku pak gjatë kohës pandemisë. Prap ka qenë një bashkëpunim mes Uta Laja Foundation e dhe UNKITIS, ku pjesë tyre është edhe UNICEF e UN Women. Kështu që na edhe maherët kemi pas bashkëpunime tila, në është ta për faktin që unë për një kohë gjatë kom vazhdu me I vizitu shkollat, qerdet edhe organizatat e ndryshme ku ka fëmi. Edhe në përmjet të regimit tim të gjitjes në majën e botës, e kom pa që fëmit po inspirohen edhe jo veç fëmit po dhe trit, jo veç trit po dhe njës të më shumë. Edhe kemi mendu që është shumë idejmin me pas një liber. Kështu që pasi që kemi botu librin, libri është në shqitje në librarin Duka Gjeni, bashkë me UNICEF-in e kemi kuptu që ndoshta është mirë me bot njëjtin liber, mirë po me shpëndanë për pikat ku fëmijet kam pak qasje, për shumë dhe ta nuk mund e marë me blenë në Duka Gjeni, ose për shkak të financa, ose për shkak të syve tjera. Kështu që e kemi bo librin I cilë është një edicion special, e ka dhe ngjyrën e kaltë të ngjyrën e UNICEF-it, edhe të njëjtën kohë përveç kësaj kemi mendu që është mirë me kriju një liber tri, që është Uta e Maleve Libri për Ngjyrosje, që është tregimi I njëjtë, mirë po është pa ngjyra brenda. Edhe fëmijët kanë detyra këto me bo, përveç që kanë me ngjyros, është një tregim, është prapë tregimi jam në ngjitjen e majës botës, në Everest, mirë po është tregimi I shkurtuar. Përveç asaj ka dhe detyra që I kena lënë faqe fëmijëve me I plëcu. Për shembull është njëna prej tyre se të shkruani me tre fjalit zbrasta pse është ngjitja në majën e Everest e vështirë edhe ata kanë me shkru vetë se çka mendojnë. Ose për shembull është një faqe ku I thojmë fëmijëve vizato aktivitetet e tua ditore fizike, apo do me vo bicikleta, ke lujtë futbol ose të tjera. Dhe në fund është faqe e fundit, ku përdojna me I motivu edhe mi shty fëmijët me vizatu andrën e vetë. Përshka kështë për mund gjitja në majën e botës ka qenë një andër, që në ashtë ta fillimish ka qenë fështirë realizushme, mirë po unë këmbrinë majën e botës, edhe kjo është ideja që mi të regu fëmijëve që sa do që andrat janë vështira, janë prapë të realizushme. Edhe njëjtë, po kërkojmë prej fëmijëve që ata që vizatojnë andrën, me na dërgu këtë letër, edhe në fund projektit kemi me bo një ekspozit me krejt punimet e fëmijëve edhe kemi mi pas krejt fëmijët bashkë në ekspozit. E ëndrat janë thjesht ëndrat e tyre, nuk ka temë që duhet jenë ëndrat e tyre. Qka do që ata shojnë vetën mas 20 viteve ose mas 15 viteve. Qoftë nëse dojnë më bo pilot ose veterinar ose alpinista ose skarancë, është një ëndër që ata dojnë me ndjekë. E sigur jo thonë se dëshërën të punojnë zyrë. E di pse e thëmë se fëmijët sot gjithë herë më tërë për janë të lidhur me teknologjinë. E shkon mendja automatikisht që një tardë me ata synojnë prap të kenë rehatin, komoditetin që të ofronë teknologjia. Qka potentojmë na edhe në përmjet aktiviteteve që I kemi bashkë me UNICEF-i, në është potentojmë me mi largu, jo mi largu, po në është ta me ju kalzu fëmijëve që ka opcione të tjera njëtë përveç teknologjisë. Për këtë arsye I kemi para pa dhe disa aktivitete, që në është ta në këtë fazë nuk kanë me ndodhë për shkak pandemisë, mi po ka mundësi që ndodhin vitin e ashëm, ku kemi me organizu kampe në natyrë, ecë në natyrë, të njëjtën kohë gjatë kësaj faze kemi me bo vizita, ku kemi me ngjyros librin bashkë, kemi me lexu librin bashkë, kemi shpënda këto maskat që janë maskat urës.
dhe materiale tjera promovuese. Thjesht po dojmë më ju kallëzu fëmijëve që nuk është gjithçka kompjuteri, mundesh me bëu edhe sende, për këtë arsye edhe paketa ka edhe kodë. Top, nëse e pashtët, ka dhe kështu puzzles, dhe më thonë ka lojrat ndryshëm në cilë të fëmijët mundë më marrë jashtë teknologjisë. E qartë, si do të realizohet projekti në terren, nëse po flasim për një, sigur e thatë më herët, shtrirje në gjitha komunat e vendit, pa. Ku do t'jenë përfshirë gjitha komunitetet etnike që jetojnë në vend, është një punë bukur e madhe. Është shumë punë e madhe, mirë po para se të filloj të detale, ndoshta ta cek edhe rëndësinë se pse kjo punë e madhe është e domosdoshme për Kosovën. Siç e cek edhe Uta dhe ju, teknologjia tani është ajo që po i tërhiq më shumë fëmijët, e njëkohësisht edhe tregon edhe një mungesë ndoshta të angazhimit të përditshëm të prindërve me fëmijët, ku statistikat e fundit tregojnë se ndoshta vetëm 40% e nënave angazhohen me fëmijët e tyre në moshën 3 deri 5 vjeç në aktivitete ditore, ndërsa kjo përqindje është më ulët edhe për baballarët, që është 36%. Po ashtu kjo duke e bashkuar me qasjen e ullë në programet e edukimit të hershëm që është vetëm 14% dhe fëmijëve në Kosovë, e të regon shumë qartë dhe mungesën e opcioneve për fëmijët apo edhe instruksioneve adekuate që prindre të ndjekin dhe ta din rëndësinë angazhimit të përdeshëm e fëmijët e tyre. Për të realizu këtë projekt ka shtë mëdhë, ne kemi qenë bashkëpunim edhe me institucionet përkatëse, për edukimin në fëmirin e hershme dhe zhvillimin, janë tri ministri kryesore me cilat UNICEF-i e vazhdojnë bashkëpunimin tërkohën, janë Ministria e Arsimit, është Ministria e Punës dhe Mirëqenjes Sociale dhe Ministria e Shëndetësisë. Në këtë aspekt, Ministria e Arsimit është gjithmonë mbështetëse edhe për mes platformës të edukimit në distancë për moshën 0-6 vjeç, ndërkohë që si që cik, ka listat e fëmijëve në skemën e ndihmave sociale e kemi marrë nga Ministria e Punës. Ata na kanë dalë ndihmë edhe në procesin e shpërndarjes së pakove. Ne do të jemi prezant gjatë gjithë kohës së shpërndarjes së pakove, do të organizohemi në mënyrë tillë që të kemi aktivitete dhe t'i shoqërojmë ata në procedurat e shpërndarjes, ku shpërndarja do të realizohet në qendrat për punë sociale në të gjitha komunat. Çfarë do të përfshirë pakoja? Janë dy lloje pakove, është pakoja për moshën 0-3 vjeç dhe ajo për 4-6 vjeç, për arsye të nevojave të ndryshme zhvillimore dhe mjeteve që mund t'i përdorin ata si për mëse ashtu edhe për loj. Ka artikuj të ndryshëm, ka do të janë librat e urtës, ka libra shtesë për ngjyrosje, ka topa, ngjyra, ka fletat e vizatimit, përparse për fëmijët, për vizatim, do të janë gjitha pajisje të cilat janë harmonizuar edhe me aktivitetet ditore në platformë edukimin në distancë. Përveç këtyre aktiviteteve me qendrat për punë sociale, aktivitetet që do t'i kemi me UTA-n do t'jenë ndoshta edhe pjesa kryesore, pasi që UTA do të ketë angazhim drejt për drejt me fëmijët, të cilët do t'i pranojnë pakët, duke i treguar atyre edhe më shumë për librin e saj dhe duke i inspiruar që ta shohin rëndësinë e librit të ta përdorin. Është e rëndësishme të përmendet që libri UTA Malevë është përkthy pra edhe në gjuhë të tjera në Kosovë, në gjuhën rome dhe në gjuhën serbe, që do më thënë se edhe fëmijët e këtyre komuniteteve në gjuhën e tyre do t'a lexojnë rrëfimin e UTA-s apo jo. Po, libri është përkthy, edhe libri për ngjyrosje, edhe libri UTA Malevë është përkthy në dy gjuhët. Edhe ka qenë tepër ndjenjë mirë për mu, për shkak se librin UTA Malevë kam përkthyer në gjuhën angleze, mirë po shumë ka qenë kënaqësi me punu me përkthyer librin sidomos në gjuhën rome. Dhe Osmani, cili ka përkthyer librin në gjuhën rome, ka qenë shumë entuziast me na ndihmuar këtë projekt, për shkak se është shumë i kënaqur se dikush është bërë diçka për komunitetin Rom në Kosovë. Besoj nesër e kemi vizitën e parë në komunitetin Rom, dhe mendes po pres me kalu pak kohë me këta fëmijë, sidomos për faktin që jo vetëm në Kosovë, po besoj edhe në shumë vende tjera të botës ka shumë pak projekte dhe kushtohet shumë pak rëndësi fëmijëve të komunitetit Rom. Qështë edhe ta dafi, përveç vizitave dhe ledzimeve dhe ngjyrosjes, ideja është në përmjet prezencës ti me aty, sot e kemi pas vizitën e parë edhe pat fëmija aty të cilë të më këshim pa ose në televizor ose kam pa YouTube video që shumë gjithë majën e botës, edhe për ta po shumë interesant me pa një hero lokal, jo vështë dikant që shojnë dikon jashtë veneve, jashtë Kosovës, po shumë inspiruese dhe për ta, dhe po mija shumë mirë që
UNICEF-i ma ka dhonë qëtë mundësi me qënë pjesë e projektit dhe pëm vjen mirë që dhe këta janë angazhu në qëtë aspekt. Unë e dita është komponu me fëmi, mirë po kjo është tepër ma e madhe që ka po bojmë bashkë dhe po besoj që edhe prindët dhe fëmit janë të knaqën me punën tonë. Ndër synimet tuaja si projekt është edhe ndërveprimi dhe aktivitetet të ndryshme në natyrë për mirëqenjen e fëmijëve në përgjithësi. Që do më thonë, që duha të them unë, ja tash në kohën e pandemisë, e kemi kuptu se cilë i sa rëndësishme është jo veç për fëmijët që të dilët sa më shumë në natyrë, ja kur. Po. Dhe besoj se cili do të ndjej vetën edhe fëmijët e vetë do të isho domosdoshmërisht pjesë të realizimit të këtij programi tuaj. Qofshin apo jo drejt për drejt pjesë e programit? Po, unë kom vazhdu, kom fillu në fakt me njerë mas pasi që fillu në pak me dalë jashtë shtëpive, kom fillu me bo aktivitete me fëmijë dhe prinder me kompaninë ti me Butterfly Outdoor dhe kom pa njerë, dyherë në mujtë po i kam këto aktivitete dhe pisho që fëmijë cilë kanë ardhë herën e parë, po vinë edhe herën e dytë, po vinë edhe herën e tretë. Edhe prind po më shkrujna, kur po shkojna herën tjetër, ku po shkojna, qka po bojmë. Minë njerë se kam fillu me dashtë malin, përveç asajna gjatë këtyna aktiviteteve na tentoj me ndasa ma shumë informata se qështë duhet me rujtë natyren, kur të këthemi prej, nëse shkojmë të liqeni, ka të këthemi mbledhim veturinat nëse dikush tjetër kalon. Kështë të tentojna që përveç qati aktiviteti fizik, që ajo ditë më kone dhe një farë loj, nështëta ku fëmit mundë në marë informata për malin, për mbrojtjen e natyres, ose qka do që ata kanë me interes. Po të njëjtën kohë kanë diku shumë mirë se ta shfëmit t'ju mbo shok me zveti edhe po shështnohen gjatë aktiviteteve dhe po vazhdoj shështin e tynë edhe matutje. Kështu që po besoj që vitin e arshëm kur nuk kemi ma problem pandemin, kemi me pas aktivitete dhe ma shumë për fëmijet e natyrë, sepse qysh është dhe slogani i projektit 6 vitet e para nisem bara, edhe na po tentojmë që në përmjet këti projekti me një smarë për fëmit për të ardhme në Kosovës. Tani, të vazhdojmë të afina aty ku po flisnim për teknologjin dhe faktin që shumë fëmi janë të lidhë shumë ngusht me telefonin ose tabletin, e të ndërlidhemi më pas edhe më këto që folëm me utë, nevojnë për dalë në natyrë, e që na u dëshmua ka shërëndësishme, si do mos tyre muajve të mbylljes. Si e shini konceptualisht këtë nevojë për natyren dhe faktin që fëmija duhet lidhet edhe me natyren, jo vetëm me teknologjinë? Pa tjetër së shumë e rëndësishme dhe është fatë shumë i mirë që përmes projektit URA dhe me UTEN po e targetojmë jo vetëm zhvillimin përmes edukimit të tyre dhe lojes, por edhe përmes ekspozimit të aktiviteteve të cilat në rastin më të mirë do të kishin do të tani në natyrë, por që shpresoj t'i bëjmë në të ardhmen, mirë po prapë se prapë ata do të ketë mundësin dështa edhe përmes imaginatës tyre t'i realizojnë disa udhëtimeve, disa aktivitete duke e përdor librin UTE e Maljeve dhe librin e ngjyrosjes. Pjesë shumë rëndësishme e zhvillimit të tyre fizik, është pa tjetër se dokumentume me shumë studime shkencore se në zhvillimin e fëmijive në moshën 0-6 vjeç ka shumë fusha. Dhe njëra prej tyre përveç zhvillimi kognitiv edhe zhvillimi fizik dhe i lëvizjeve të tyre apo aftësive motorike, të cilat pa tjetër se kërkojnë që fëmija të jetë aktiv, të jetë në bashkëveprim me bashkëmoshatarët ose dhe me prindrit të tyre dhe ju vetëm i ka për pas mjeteve të ndryshme teknologjike apo në ambjente të mbyllura, ku edhe ekspozimin ndaj ajrit të pastë, ndaj imaginatës që ata mund të kryojnë ambjent të hapër është shumë i limituar. Pra ndaj edhe këtë projekt ka qenë mundësi shumë e mirë që kjetë të filloj të realizohet nga dalë. Në vizita që një do t'i organizojmë duke filluar që nga sot, por edhe nesër në Gjakov, ku do t'akojmë edhe një numër më të matë të pranuesve të pakove, do të fillojmë të flasim edhe më shumë për këtë temë, po shpresoj që edhe prindrit të cilët janë pjesë e aktiviteteve me fëmijët dhe i shohin të gjitha materiale që u dërgojmë, do të fillojnë të vedisohen nga dajt dhe ndoshta edhe të komunikojnë me prindrit e tjerë që të rritet vedia e përgjeshme edhe prindrëve, të cilët janë po ashtu përgjegjës në një mënyrë për angazhimin e fëmijëve të tyre në aktivitete të tilla. Dhe shpresojmë që gjitha këto të arrihen edhe përmes projektit URA, përveç programeve tjera që po implementojmë UNICEF-i. Që kemi bërë një rëmbullaksim të planeve e vetë të projektit URA, por cilat janë qëllimet për te këtyre që ne i diskutuam? Sigurisht mund të ketë mbetur diçka.
Qëllimi parësor është gjithmonë që të krijohet një mundësi sa më mirë që fëmijët të arrijnë potencialin e tyre të plotë zhvillimor. Dhe të ngrisim vetdijen se kjo nuk arrihet duke investuar në fëmijët pasi ata të fillojnë shkollën, por duke i përgatit ata për shkollë, që është mosha 0 deri 6 vjeç, kur ata janë ndoshtasi një libër i hapur që mund të shkruas shumë dhe ta të edukosh në një mënyrë shumë të mirë dhe të jenë të vetëdijshëm për potencialin e tyre. Pra, prindrit përcaktojnë se çfarë personaliteti do të kenë fëmijët? Do të kenë shumë dikim që ajo po të përcaktohet në mënyrën më të mirë dhe ata të arrijnë potencialin e tyre. Sepse çdo fëmijë ka talentet, aftësitë e veta dhe prindrit i shoqërojnë në atë udhëtimin që ata të zbulojnë ato aftësi, por duke ia dhënë hapësirën që ata të luajnë bashkë me ta, të bashkëveprojnë, të ndjehen të lirë, të shprehin veten. Ju uroj shumë sukses në realizim projektit, edhe vërtet kënaqem për ata fëmijë që do të kenë mundësi të kenë këta libra, do të të nxiten e ta shohin veten në majën e botës. Pse jo? Jo kuptimisht në Everest, po në majën e botës, në shumë kuptime. Shumë faleminderit që erdhët. Faleminderit juve.